mjafton që të zvoglojmë zonat zgjedhore dhe neve kemi bërë një punë të madhe sepse kemi hapur pra dhe dëshira mund të jetë e madhe, po s'ka garanci. Garanci për çfarë? Për çfarë do garanci? Ja ta shpjegoj zoti Shej. Jo, më jo, s'kam të shpjegoj. Garancia është që shqiptarët të zgjedhin deputetët dhe mos të murojnë kryetarët e partive. Mos të zgjedh, se lodhje kot. Ju doni garanci, nuk ka garanci. Absolutisht. Po çfarë? Jo, mos ka garanci, se po dishë për garanci, se garanci për çfarë, se s'po kuptoj. Po doti për garanci shkohet ke noteri. Kjo është politika. Nuk ka garanci kjo punë. A fiton, a s'fiton. Po kjo është betejë. Dhe ne themi që ja vlen beteja, edhe në qofë se do të humbet, për të bërë se bëhet për një kaos të drejtë, për të rregullu shumë gjëra. A ka garanci për këpun? Jo, më hiç fare s'ka. Kush dash ka garanci, nuk do të bëhet kjo punë. A ti hym një lufte, apo të dim që jemi garant për fit. Vetëm që jemi garant për një gjë tjetër, ne? Që në qofë se nuk e bëjmë këtë luft, nuk e bëjmë këtë rrugë, e vetëm e garanci e di kush është, që humim dhe tjerat. Kjo po është garanci. Ndërsa kjo që po them aty, kjo është një hipotezë, është hipotetike. Mund ta fitojmë, po mund ta humbim. Mirë, kur s'ka garanci, fillojnë pazaret pastaj. Po mirë, pra mirë. Ore, po kështu nëse s'ka garanci, nuk bëhet politikë këtu. Po të ma flasim me këtë frymë ne këtu e dramës që shërbejnë këtë lloj frymë. Që unë kam shumicën, kam këto, s'kan shërbejnë. Ne i themi ti le ta kesh shumicën. Do ta thymë shumicën tënde. Se jemi drejt Zotit, edhe po i afrojmë një gjë më të mirë shqiptar. Edhe beteja, beteja është për këtë punë. Ju thoni ka garanci që fitohet beteja. Asnjëherë s'ka garanci. Më u fitu beteja. Po beteja do bër. Po ne do diskutojmë, kjo është ide e mirë. Kjo është ide që e zmadhon opozitën. Na krijoneve që mbështesim në, që jemi në opozitë dhe mbështesim këtë ide, na krijone diferencë me Edi Ramën që e do të mbyllur apo edhe ne të jemi si si Edi Rama. Do të jeni të gjithë bashkë. Po të gjithë bashkë, po le të vinë ata të ideja, ata që janë kundër kësaj, kush po?